Tjetër ditë tragjike në Itali, 793 viktima brenda 24 orëve, numri të prekurve me koronavirus rritet me 6557, dorëzohet mjekësia në Lombardi. Deri të hënën askush nuk del nga shtëpia, ushtria shqiptare zbarkon në rrugë, ndalim i plot i qarkullimit. Rama thot se shkelcit e ligjit do të paguajnë. Shërohet pacienti i parë në Shqipëri, pritet testi përfundimtar për të dytin, numri i të infektuarve mbërrin ndërkaq në 76. Radhë dhe përplasje për të blerë ushqime, policia ndërhyn për respektimin e radhëve, konsumatorët ankesa edhe për çmimet e produkteve. Krerët e komuniteteve fetare lutje për situatën e vështirë me durim dhe besim në Zot do të kalojë dhe koronavirusi, kohë për solidaritet. Mirëmbrëma shikues nderuar, ky është edicioni qendror i lajmeve. Në Itali është shënuar një tjetër ditë tragjike për shkak të koronavirusit, pasi vetëm në 24 orët e fundit janë shënuar 793 viktima. Për të parë më nga afër atë që po ndodh në shtetin fqinj, do të kemi një komunikim me kolegen Alba Kepi. Alba, të përshëndes, çfarë po ndodh më konkretisht në Itali, cilat janë kapacitetet italiane për të frenuar këtë situatë? Një tjetër bilanc tragjik e rekordit shënuar sot në Itali, ashtu që thanë dhe ju, 793 më shumë viktima brenda 24 orëve. Numri të infektuarve ka përfshirë 53.000 persona dhe rreth 2.800 ndodhen në terapi intensive. Rajoni Lombardis ka deklaruar se nuk ka më shtretur për të përballuar personat e shtuar në terapi intensive, preokupuese është dhe rajoni i Venezos. Në këtë momente janë rreth 3.000 mjekë nga i gjithë territori italian, të cilët kanë vënë nga dishmërinë e tyre për të bashkuar rajonit të veriut për të qenë në dispozicion të kësaj emergjence shëndetësore. Në orët e fundit thuhet se qeveria do të shtyjë afatin kohor të masave drastike të parashikuara deri më 3 prill. Janë ngritur disa spitale çadra si në Cremona, në Milano, në Gjenova dhe po punohet për të krijuar struktura të re shtrejtërish për sidomos pacientët që janë në gjendje të vështirë. Ashtu që thatë ju, Lombardia mbetet mjaft preokupuese pasi ka përcyer 25.000 persona të infektuar dhe mbi 3.000 viktima. Por rritet në mënyrë progresive dhe vlen të përmendet se edhe numri i të pacientëve të infektuar në jug të vendit, si në rajonin e Kalabris, në Sicili, në Sardegna dhe i vetmi rajon i cili deri më tani nuk ka shënuar viktima është rajoni i Basilikatës, ku numri i pacientëve të infektuar është vetëm 66. Alba, ndërkaq ka patur edhe një opinion se Italia është braktisur nga partnerët europianë në këtë përballje të vështirë. Sa ndihet ky opinion i tillë në publikun italian? Është ndier shumë, sidomos javën e shkuar ku situata nisi të rrisë të prekuponte mjaft, por lani djeshëm se Bashkimi Evropian mori vendimin të ndërpres paktin e stabilitetit dhe pakt frymare në popullsinë italiane, që ndoshta dhe ai dekreti masave ekonomike për 25 miliardë euro është miratuar nga Giuseppe Conte, ndoshta do të zirohet edhe më shumë për të përballuar këtë impakt të madh social-ekonomik që pandemia ka në këtë momente. Ndërkaq Alba ka patur të dhëna të reja për qytetarët shqiptar që jetojnë në Itali? Jo, ende nuk kemi të dhëna zyrtare, por padyshim që ka mjaft dhe shqiptarë të përfshirë nga kjo situatë, pasi numri i shqiptarëve të cilët janë të emigruar në rajonet veriore italiane, që janë dhe zonat më industriale dhe më të rëndësishme për ekonominë e vendit, është mjaft i lartë. Por si shifra zyrtare nga ambasada shqiptare ende nuk kemi të komunikuar. E qartë, Alba, të falenderoj për lidhjen direkte. Falenderit juve. Ndërkaq do të shohim zhvillimet në vend fiks në kohën e nisjes së ndalimit të qarkullimit. Kreu i qeverisë Edi Rama njoftoi se kjo fash orari qarkullimi, pra nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13 të pasdites do të vijojë edhe gjatë javës së ardhshme, duke paralajmëruar çdo që shkel oraret se do të çohet forcërisht në shtëpi ose do të shpërndahet edhe me gaz lotësjellës. Për 40 orë, shqiptarët do të duhet të luftojnë me parandalimin e virusit COVID-19 vetëm nga banesa e tyre. Masa drastike e marrë nga qeveria nuk do të lejojë qytetarët që të dalin nga shtëpitë e tyre deri të hënën orën 5 të mëngjesit. Nga tani, një dregës e shtun deri të hënën ora 5 mëngjesit do të ishte shtetërrethim total.
dhe nuk do të dalë askush nga shtëpia përveç forcave të policisë, ushtrisë dhe të shërbimeve më kritike të shtetit. Nuk do të hapur asnjë lloj dyqani dhe asnjë lloj qepeni në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Në 8 orë liri, qytetarët të gjithë vendin janë drejtuar drejt tregjeve për të furnizuar me perime dhe ushqime duke shkaktuar grumbullime të mëdha. Për të gjithë ata që nuk do të respektojnë rekomandimet e ekspertëve të OBSH-s, do të futen në një listë të zezë. Çdo thyrje e ligjit luftës do të jetë një barë e rëndë për ta, sepse do të hiqet çdo ndihmë shtetërore. Më vjen keq sa s'ka, po dhe pensionistët që thyen ligjin e luftës për të ulur bashkë në diell do të penalizohen. Askush nuk kërcënohet nga vdekje për shkak të urisë, po të gjithë kërcënohemi nga vdekja për shkak të marrësisë. Por nëse do të ketë qytetar që do të tentojnë të thyen sërish rregullat, atëherë do të rikthehet sërish gazi lotësiellës dhe madje deri në marrje me forcë nga ana e policisë. Nga polici i lagjes deri tek forcat më speciale të policisë shtetit janë të vendosura të përdorin forcën dhe të gjitha mjetet që përdoren në rast shkelje të ligjit në tubimet palishme apo kudo qoftë tjetër, deri tek uji apo gazi lotësiellës po të jetë nevoja. Në fund të fjalës së tij, Edi Rama njoftoi edhe një nisëm të vlonjallëve kundër koronavirusit. Pas kanë vendosur të dalin sonte në shtat në balkon, të shajnë virusin nga motra. Sidoqoftë në pamundësi të bashkohem sot në këtë ritualin e tyre luftarak, u jap të gjithë mbështetjen time si deputet i Vlorës, me kusht që ta bëjnë nga balkoni. Edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u ka bërë thirrje qytetarëve që të mos grumbullohen pasi kjo rrezikon jetën e çdo personi. Gjithashtu sipas liderit të opozitës, duhet një analizë objektive e qeverisë se si mund të organizohet dhe të zbatohet izolimi dhe distancimi sa më i disiplinuar dhe nga ana tjetër njerëzit të mund të marrin shërbime jetike. Shqipëria shënoi sot 76 raste të prekurve me COVID-19, ku vetëm gjatë 24 orëve të fundit u konfirmuan 6 raste të reja. Shtohet me 6 numri të prekurve me COVID-19 në Shqipëri, por lajmi i mirë është se numri shtohet sipas një harte që nuk ka ndryshuar. Task Forca ka bërë me dije se 24 orë të fundit janë kryer 46 teste, duke quar në total numrin të prekurve në 76, ku në Tiranë janë shtuar me 5 dhe në Fier 1. Tirana 55 qytetar, Durrësi 5 qytetar, Lushnja 2, Elbasani 2, Fieri 8, Rogozhina 2 dhe Kavaja 2 qytetar. Janë shënuar deri tani 2 raste humbje në jetë. Ju informojmë se në spitalin infektiv ndodhen aktualisht 37 pacient, 4 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive. Nga të dhënat e ISHP-s, rezulton se meshkujt kanë numrin më të lartë të prekurve, duke konfirmuar se kjo është gjinja më ekspozuar. Nga totali rasteve të konfirmuara, 59% e tyre i përkasin gjinis meshkuj dhe 41% janë femra. 2 pacientët e kontaktit të parë që kanë rezultuar negativ pas 2 testeve, duhet të vijojnë të vetë izolohen edhe kur të dalin nga infektivi. Pacientët e rikuperuar duhet të qëndrojnë në vetë karantinim edhe për 14 ditë të tjera, duke ndjekur masat e kontrollit respirator dhe të higjienës personale. Ashtu si çdo ditë, edhe këto të shtuara autoritetet e shëndetësisë i bëjnë thirrje qytetarëve që të respektojnë rekomandimet për të qëndruar në shtëpi, si mënyra e vetme për të shkëputur zinxhirin e infektimit. E shtuna nisi sërish me dyndje dhe shkelje të gjitha rregullave për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Në tregje, distanca e sigurisë u respektua shumë pak. Vetëm pas orës 13 rrugët në kryeqytet u boshatisën, ndërsa patrullat e policisë dhe ato të ushtrisë ndërhyjnë për të mos lejuar thyerjen e ndalimit të qarkullimit. Vetëm pas orës 13 rrugët e kryeqytetit, tregjet, marketet, farmacit u bushatisën nga fluksi i lartë i qytetarëve, të cilët kishin zbarkuar prej orëve të para të mëngjesit për të kryer blerjet e fundit para shtetërrethimit. Vendin e radhëve e zun patrullat e policisë, ku u verifikua çdo mjet që qarkulloi përtej orarit. Forcat e ushtrisë nisën patrullimin në çdo rrugë për të verifikuar nisjen e ndalim qarkullimit.
Ndryshe u paraqit situata që prej orës 5 të mëngjesit të së shtunës, ku qindra e qytetarë zbarkuan dhe dyndën gjitha pikat e tregjeve, supermarketeve dhe furrat e bukës. Shprehen se furnizimet përkojnë me situatën e shtetërrethimit, ndërsa për 40 orë do të respektojnë masat. Të gjitha udhëzimet e qeverive janë normale. Pa tjetër, ajo ma jeri unë, rregulli. As orës 1 respektoj shtetin unë, nuk më duhet gjotë për ti. Krahas dyndjes për blerjet për gjatë paradites dhe në hapësirat publike u shfrytzuan orët e liridaljes për të marrë ajër. Me afrimin e kufizimit të lëvizjes, edhe bizneset nxituan gjithashtu që të kryejnë furnizimet e fundit. Prej orës 13, tashmë deri ditën e hënë në mëngjes në orën 5, nuk do të lejohet të qarkullojë asnjë prej automjeteve dhe qytetarëve me përjashtim të transportit të mallrave dhe produkteve ushqimor për të furnizuar marketet, policia, ushtria, njësitë shtetërore dhe shërbimet mediatike. Përtej Tiranës edhe në qytetet e tjera, qytetarët u dyndën në tregje dhe dyqane për të furnizuar me ushqime, edhe pse i konsiderojnë të drejta masat e qeverisë për mospërhapjen e Covid-19, janë vetë banorët që nuk kanë respektuar distancat nga njëri tjetri. Ndryshimi i fashës së orareve i cili hyri në fuqi në orën 13 të kësaj të shtune e që do të zgjas deri në orën 5 të mëngjesit ka bërë që njerëzit të vërshojnë në tregje dhe markete, duke marrë gjithçka që është nevojshme. Thonë se janë furnizuar me ushqime, ndërsa shprehin shqetësimin e rritjes së çmimeve. Nga 1.600 për 3 ditë. Portokallet? Po. Edhe nuk ka si njëri që t'i denuncoj dhe të viti shikoje. Vetëm rejnë atje virusi. Ja gjithë, ja. Hajde shivi çmim, ja. 1.600. Por 4 ditë nga 1.600. Jeni furnizuar me ushqime? Urna, pa, jena për 2 ditë. Sa i përket çmimeve, ka pasur në ndryshim në çmime? Ka pas ndryshime. Po, ta i ngritën para 2 ditëve. Jeni furnizuar për deri të ditën e hënë? Po, besoj po, dhe të martën, besoj edhe për të martën. Distanca nuk është respektuar as në përfurrat e bukës. Për shkak të kërkesës së lartë në disa prej furrave, buka kishte mbaruar, por gjithnjë ka një zgjidhje alternative. Asgjë. Dorim pa bukë me se gjithë. Jeni i furnizuar në shtëpi? Normal. Buka jo, po gjëre, ka makarona, ka oriz, ka gjëra tjera, ka brumra tjera që mund të hanë përveç bukës, a? Edhe pse masat e qeverisë i konsiderojnë të drejta, janë vetë qytetarët të cilët nuk kanë respektuar distancën nga njëri tjetri, duke rrezikuar kështu veten, por dhe të tjerët. Verdikti për ndalimin e qarkullimit pas orës 13 solli jo vetëm dyndje për blerje. Në Korçë për të ruajtur radhën nuk munguan as përplasjet, ndërsa në të gjithë rrethet askush nuk u kujdes që të ruante distancën. Duken si furnizimet në kohën e luftës. Kjo pamje vjen nga Korça, ku qytetarët po konfliktojnë për radhën për të blerë bukën. Pamje të tilla në tregjet dhe furrat e bukës nuk ishin parë prej kohësh. Në Durrës, qytetarët vërshuan në tregje, dyqane, markete për të siguruar çdo gjë që duhet për 40 orët shtetërrethim, ku çdo gjë është paralajmëruar se do të jetë mbyllur. Ndaj dhe qytetarët në mas neglizhuan dhe masat minimale të mbrojtjes nga koronavirusi, armiku i padukshëm që po detyron këto masa ekstreme. Për shkak të mbylljes së tregut, elbasanasve u duhet i blejnë frutat e perimet në një treg të sajuar, ku këtë të shtu nuk flitej për masa mbrojtëse kushte higjienike. Se ka ardhur momenti që themi që do vdisni pas marrë distancën, kështu që nuk pa kemi mënyrë tjetër. Pamja ishte kaotike, sa as policia bashkiake nuk arriti ta disiplinojë. E keni të vështirë të siguroni produkte? Shumë vështirë. Kjo ishte pamja e tregut të Fierit. Për një, se atë jemi 2 veta, 3 veta. Shumica neglizhuan masat kundër koronavirusit në luftën për të siguruar fruta perimet dhe çdo produkt tjetër të nevojshëm për ditët e izolimit. Por kishte edhe si ky qytetar që masat mbrojtëse i kishte ekstreme.
Do të sënisim dhe vend për javën tjetër. Këto pamje në tregun e Lushnjës nuk i gjen në ditët normale. Qytetarët sup më sup, pa asnjë masë mbrojtëse. Edhe vlonjatët i neglizhuan këshillat kundër koronavirusit dhe vërshuan masivisht në tregje. Po të zbatojnë ato porositë e ekspertëve të shëndetësisë, nuk besoj se ka frikë. Tjera ka qenë koha me kufizuar dhe s'kan pas mundësi që të psonisin. Edhe në qytet, lëvizjet në 8 orët e liris ishin të shtuara. Ne dalim nga halli, do psonisim, do të ham, do të bëjmë detyrimet që kemi. Kjo ishte situata në pikat ushqimore të fruta perimeve dhe furat e bukës në Lezhë. Qytetarët thanë se dolën për furnizimet dhe sipas orarit do mbyllen në shtëpi. Ate po bëjmë, edhe disa që kam pa plotësuar do bëjmë. Në orën 13, kur hyri në fuqi shtetërrethimi, qytetet u boshatisën. Në rrugë dolën forcat e policisë dhe ushtrisë që për 40 orët në vijim do të angazhohen për të garantuar zbatimin e rregullave të ndalim qarkullimit për të gjithë. Shtëpia e pushimit të Ministrisë së Mbrojtjes në Durrës ka pritur 2 të karantinuarit e parë. Në inspektimin e ambienteve, presidenti Meta bëri apel për respektimin e masave për parandalimin e përhapjes së virusit. Kjo është një prej dhomave të kavalishencës së Ministrisë së Mbrojtjes në Durrës të përshtatur si qendër karantinimi për shkak të pandemisë COVID-19. Ajo nisi zyrtarisht funksionimin si e tillë këtë fundjavë me akomodimin e personave të parë. Kushtet u inspektuan nga presidenti i Republikës Ilir Meta. Kreu i shtetit, sipas njoftimit të presidencës, u njoh aty me masat e marra për garantimin e të gjitha standardeve të sigurisë shëndetësore të qytetarëve, të cilët po trajtohen aktualisht. Edhe pse një numër i pakët qytetarësh po trajtohen, kjo qendër i ka të gjitha kapacitetet për të pritur deri në 120 qytetarë me të gjitha standardet e sigurisë shëndetësore. Falenderoj të gjithë personelin ushtarak dhe shëndetësor për gatishmërinë e tyre shembullore. Ministria e Shëndetësisë konfirmoi se personat e parë të vendosur për karantinim në kavalishencën e Durrësit nuk janë të prekur, por kanë pasur kontakte të ngushta me të infektuar. Në karantinën shtetërore futën personat e kontaktit të ngushtë me rastin e konfirmuar pozitiv me COVID-19. Aktualisht personat që janë në karantinë nuk janë pozitiv me COVID, po përndiqen dhe po monitorohen mbështetur në protokollin e ndjekjes së personave që janë brenda kësaj strukture. Shtëpia e pushimit të ushtarakëve në Durrës është bërë kështu pjesë e zinxhirit të spitaleve që do trajtojnë të prekurit nga koronavirusi në Shqipëri. Lutje dhe besim. Përmes këtyre fjalëve, klerikët në vendin tonë kanë shprehur mbështetjen për familjet shqiptare, duke uruar që të kalojë sa më shpejt situata e rrezikshme me koronavirusin. Krerët e komuniteteve fetare në mesazhet e tyre kanë bërë thirrje për durim dhe besim në situatën e krijuar me koronavirusin. Kreu i komunitetit musliman tha se vendi është duke kaluar një sprov, ndaj kërkoi që të zbatohet kërkesa për të qëndruar në shtëpi. Në këtë ditë të jashtëzakonshme, përveç zbatimit me përpikmëri të rregullave që na porositin mjekët, unë ju lutem që t'i përdorim edhe për të përfituar shpirtërisht prej tyre me lutje dhe durim. Kryeveshkopi Janulatos bëri thirrje për të shmangur panikun dhe të ruhet gjakftotësia. Është detyra jonë që të shmangim panikun, depresionin dhe dëshpërimin. Nga ne kërkohet gjakftotësi. Arqipeshkvi George Frendo po ashtu ka bërë thirrje për respektimin e masave. Dhe përveç kësaj është edhe rast kur mundet të tregojmë më shumë solidaritet me personat të cilët ne mund të ndihmojmë. Deri në orën 5 të së hënës në Shqipëri do të ndalohet lëvizja. Edhe Kosova përregjistron një shtim gradual të rasteve me koronavirus, duke konfirmuar prekjen e 28 personave një javë pas diagnostikimeve të para. Autoritetet nuk po ndalin masat, por edhe apelin për t'ju përmbajtur atyre në këto ditë vendimtare. Qytetarëve kosovarë u është kërkuar disiplinë dhe kujdes përballë pandemisë së koronavirusit dhe autoritetet parashikojnë që 2 javë të ardhshme do të jenë vendimtare për sa i përket përhapjes së saj. Vendi deri tani raporton 24 persona të infektuar, 2 më të fundit një femër dhe një mashkull nga Suhareka dhe Gjakova, të moshës 53 dhe 43 vjeç.
17 pacient po trajtohen në klinikën infektive në gjendje të qëndrueshme, ndërsa një total prej 400 rastesh janë analizuar që prej muajit shkurt. Nga dita e shtunë, në vend u vendos të mbyllen të gjitha parqet publike nga ora 8 deri në orën 20. Vendimi i shtohet masave si mbyllja e kufinve e institucioneve të arsimit, lokaleve dhe restoranteve, ndërsa dyqanet që ende zhvillojnë veprimtari janë urdhëruar të vendosin shenja treguese për mbajtjen e distancës prej 1 metër mes klientëve. Pandemia duket se ka shtuar edhe kërkesën e popullatës për artikuj ushqimor bazë. Në treg raportohet për mungesë të miellit pasi është kufizuar lëvizja mallrave dhe importeve. Sipas biznesmenit Ramiz Kelmendi, është e nevojshme të shpallet të gjendja e jashtëzakonshme. Ftoj qeverinë e Kosovës që të intervenojnë nga rezervat e veta shtetërore në mënyrë që të zvoglojnë paniken tek qytetarët, të zvoglojnë mundësinë e bartjes së koronavirusit, për arsye se qytetarët duke shkuar për të blerë miell nuk po mund të harrojnë distancën. Aktualisht Kosova kufizohet nga vende fqinj që raportojnë raste me koronavirus disa herë më të larta, rreth 150 të tilla në Serbi, të paktën 76 secila në Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut, e vetëm 14 pacientë të konfirmuar në Malinezi. Një zyrtar i zëvendës presidentit amerikan Mike Pence ka rezultuar pozitiv me virusin COVID-19. Lajmi është bërë i ditur nga sekretarja e zëvendës presidencës, e cila në një komunikim për mediat hodhi poshtë nga ana tjetër aludimet se mund të jetë infektuar presidenti Trump apo nën-presidenti Mike Pence. Një punonjës i zyrës së nën-presidentit amerikan ka rezultuar e infektuar me virusin COVID-19. Zyrtari i cili emri i tij ende nuk është bërë i ditur nga zyra e nën-presidentit, është konfirmuar pozitiv me koronavirus pas disa testimeve të njëpasnjëshme. Sipas burimeve nga zyra Mike Pence, presidenca amerikane ishte njoftuar që nga dita e premte për testimet e zyrtarit të lartë. Duke hedhur poshtë çdo aludim për një infektim të mundshëm të presidentit Trump dhe nën-presidentit Pence, sekretarja Katie Miller nuk dha detaje nëse nën-presidenti amerikan do t'i nënshtrohet testimeve për COVID-19. Presidenti Donald Trump dhe zëvendës presidenti Mike Pence nuk kanë pasur kontakte të ngushta me këtë person. Presidenti Pence ndodhet tashmë në krye të grupit të punës në Shtëpinë e Bardhë për të luftuar shpërtimin e koronavirusit, ndërsa presidenti amerikan Donald Trump doli negativ në testimin e bërë javën e kaluar. Distillerit e alkoolit kudo në përbot në këto kohë pandemie po vije në shërbim të publikut. Për të plotësuar nevojat në rritje për masa mbrojtëse si dezinfektantët e duarve, ata kanë ndryshuar edhe objektin e punës së tyre. Në shumë vende të botës, mbyllja e lokaleve, restoranteve dhe dyqaneve, si mas ndaj pandemisë së COVID-19-s, ka rënduar financiarisht bizneset, edhe pse nga më të prekurat, fabrikat e pijeve alkoolike dhe të birrave po i kompensojnë humbje duke hapur një tjetër linjë, atë të prodhimit të dezinfektuesve për duart. Alkooli, përbërë si bazë i lëndëve të infektuese, prej kohësh është në kërkesë të lartë nga spitalet, por në treg ka mungesa serioze.